Ju përshëndes nderuar televizionistë të televizionit Klan Plus, mirë se vini në emisionin e përjavshëm Pro Business dedikuar 100% çështjeve të sipërmarrjes. Këtë javë do të fokusohemi tek giganti Frutex në Kosovë, prodhuesi pjesë energjike Golden Eagle dhe lëngjeve të frutave RelaxJuice. Pija energjike Golden Eagle vit pas viti është shtrirë në shumë vende dhe tashmë po pushton botën. Pro Business është ndalur tek linjat e prodhimit, po ashtu edhe plantacionet e frutave të cilat më pas përdoren për prodhimin e lëngjeve RelaxJuice. E veçanta e kompanisë Frutex është fakti i themelimit të fondacionit të Golden Eagle, i cili i vjen në ndihmë njerëzve në nevojë ku deri më tani janë dhuruar donacione pafund. Shkojmë në Prizren dhe i zbulojmë të gjitha së bashku. Pro Business ndalet në Prizren, pikërisht në Kosovë, tek Kompania Frutex, prodhuesi i brendeve Golden Eagle dhe RelaxJuice. Për ata që nuk e din, Golden Eagle prodhohet pikërisht në këtë fabrikë dhe tashmë kjo pije energjike është kthyer në lider në Kosovë, Rajon dhe po pushton botën pasi gjendet në 29 vende. Do të zbulojmë për konsumatorët së pari ciklin e prodhimit të pijes energjike Golden Eagle, duke sjell edhe detaje nga lënda e parë. Këtu është e gjithë e lënda e parë e cila nevojitet për përpunimin e pijes më të famshme në Kosovë, Golden Eagle. Këtu është sheqeri si lënda e parë kryesore, pastaj është acidi citrik, pastaj është natrium citrati dhe më rëndësishmja është baza e cila vjen nga Gjermania si lëndë e parë. Baza është një përzierje e shumë komponimeve, që është përzierje e vitaminave, përndryshe është me përbërje të kofeinës dhe taurinës dhe përmban shumë acide të ndryshme, si përmban karamel. I gjithë kjo lëndë e parë këtu kontrollohet nga stafi laboratorik i kompanisë tonë, është laborator intern të cilët ne i bëjmë analiza fiziko-kimike për kualitetin e sheqerit ose limandozit dhe mikrobiologjike për me kontrollu sa është e kontaminuar ose e papastër lënda e parë. Kompania Frutex ka të instaluara linja të prodhimit të teknologjisë së fundit me origjinë kanadeze, gjermane dhe italiane. Këto është një pajisje ku bëhet përpunimi lëndës parë, bëhet procesi pasterizimit të sheqerit dhe gjithë nutrienteve të përbashkët, pastaj bëhet filtrimi dhe pastaj bëhet ftohja dhe vendosën në tankët përkatëse. Është në mënyrë kompjuterike dhe shumë e lehtë për të punuar. Pasi vendosën nga punëtori ata lënda e parë, me njerë në anë të pompave vendosën në tankën, në këtë tankën këto. Bëhet përzierja prapërsisht deri në 2 o në 3 orë. Pajisjet teknologjike digjitale operojnë në mënyrë tërësisht të pavarur. Bëhet pasterizim i sheqerit, ku mbyten gjithë mikroorganizmat të panevojshëm që neve nuk na duhen dhe duhet eliminohet patjetër. Dhe bëhet pastaj filtrohet e gjithë lënda e parë me anë të filtrave mikrobiologjik, të filtrave fiziko-kimik. E gjitha është në mënyrë automatike. Çdo pajisje kalon në filtra pastërimi. Higjiena është një ndër punët më të rëndësishme që i kushtojmë ne si kompani. E gjithë stafi i punëtorëve këtu mirët si me higjienë personale, por edhe me sistemin e pajisjeve automatike që i bëhet me anë të disa aditive të ndryshme, siç është soda kaustike, pastaj bëhet shpërlarja sodës kaustike me ujë të nxehtë deri në 80 gradë Celsius, pastaj me ujë të ftohtë dhe pastaj i gjithë pajisjet këtu janë të gatshme për të filluar procesin e prodhimit me lëndën e parë. Po ashtu edhe kanaçet kalojnë disa procese sterilizimi. Nga paletizimi, me anë të depaletizërit, të cilët merren diku 500 copa në minutë. Këtu kanaqet janë duke u pastruar. Të gjitha kanaqet pastrohen në ujë të trajtuar. Uji i trajtuar është plotësisht i pastër, si nga ana mikrobiologjike, ashtu dhe nga ana fiziko-kimike.
shkruajnë rrugën deri tek mbushja. Linja e prodhimit kontrollohet plotësisht në kohë reale për proceset që kryen dhe çdo gjë shfaqet në mënyrë kompjuterike. Kontakti i pijës Golden Eagle me ambientin e jashtëm është pothuajse zero. Tu kontrollohet produkti, temperatura e produktit Golden Eagle dhe 14.500 copa në orë kanaçe i merr. Sasia e prodhimit ditor të pijës Golden Eagle është 121 kanaçe në ditë. Kjo është një pajisje shumë e rëndësishme. Pa këtë pajisje ne nuk mundemi me fillu prodhimin e Golden Eagle. Atë kjo është një pajisje gjermane, pa mix, merret tretira nga raporti i përgatitjes së lëndës parë. Është një tretire e koncentruar prej 50%. Dhe pastaj merret tretira përqendruar dhe uji i përpunuar, bëhet gazifikimi i pijës Golden Eagle dhe vjen deri tek pajisja fillon dhe fillon në procesin e ndryshëm. Ardita Palushi, teknologe në Frutex, na tregon për procesin e pasterizimit dhe se ku dallon pija Golden Eagle nga të tjerat. Kjo është pika më kritike dhe më e ndihshme e pijës energjike Golden Eagle. Këtu bëhet pasterizimi i pijës energjike. Këtu bëhet për arsye të jetë gjatësisë së produktit. Golden Eagle dallon nga të gjitha pijet në tret, sepse nuk përmban kalium sorbat dhe natrium benzoat, konzervues të cilët shërbejnë për ruajtjen e tyre, për shkak se ne nuk kemi nevojë për shkak të pasterizimit që i bëhet. Pija pasterizohet në temperaturë 75 gradë Celsius me një kohë deri në 10 minuta, ndërsa e gjithë procesi postgjatja është diku praktikisht 40 minuta. Dhe pastaj bëhet tollja e pijës, së përkatës, dhe temperatura e tolljes del diku 30 gradë deri në 35 gradë Celsius. Kompania garanton për konsumatorët jetë gjatësinë e produktit. Këtu bëhet data e prodhimit dhe data e skadimit të pijës Golden Eagle energjike. Ne garantojmë si kompani për qëndrueshmërinë e produktit tonë, që është afërsisht 2 vjet. Garantojmë për shkak të kushteve, teknologjisë dhe kushteve higjieno-sanitare që gjenden. Pasi kalon të gjitha proceset, produkti bëhet gati për të hedhur në treg, por sërish duke ju nënshtruar deri në fund kontrolleve të parametrave. Kjo është pjesa që bëhet paketimi i produktit Golden Eagle dhe pas paketimit merren mostra dhe vendosen në laborator për analizimin e tyre. Bëhen analiza fiziko-kimike dhe mikrobiologjike dhe nëse gjithçka është në rregull, dërgohet për në shitje në treg dhe nëse nuk është në rregull diçka, rikthehet produkti. Atëherë sa po bëra një matje të materjes të thakë të lëngut në prodhim dhe është 11:02, gjë që është një parametër gjithçka në rregull. Ardita na flet për vlerat që gëzon kjo pije energjike. Kjo pije hin në radhitën e pijeve freskuese jo alkoolike, e cila është me përmbajtje të lartë të kofeinës dhe nuk rekomandohet për fëmijë nën moshën 16 vjeç, për gra shtatzëna dhe persona të cilët kanë probleme me zemrën. Pija freskuese Golden Eagle rekomandohet të konsumohet kur ndihemi të lodhur, kur ndihemi të stresuar, gjatë ditëve të verës ku ka vap e kërkon organizmi të konsumojë pak pije energjike. Pastaj doza e rekomanduar që të konsumohet kjo pije është praktikisht 2 copë në ditë, më shumë nuk rekomandohet për shkak të kofeinës dhe të urinës, e cila është lejuar që të përdoret në doza ditore të caktuara. Frutex nuk prodhon vetëm Golden Eagle, por edhe një gamë të gjerë lëngjesh frutash me përmbajtje të ndryshme frutore. Konkretisht sot po bëhet vjelja e frutit të vishnjes, i cili më pas shërben për prodhimin e këtij lëngu 100% natyral. Përfaqësuesit e kompanisë synojnë të zgjerojnë sipërfaqet e mbjella me fruta. Kemi diku rreth 15 hektarë cilat janë të mbjellura me vishnje
Kjo nuk do të mjaftoj për të përmbushur gjitha nevojat e kompanisë sonë, mirë po një pjesë tjetër do të merret nga fermerët lokal që gjenden këtu në këtë region. A do të vini duke i shtuar sipërfaqet e frutave? Natyrisht, kjo ka qenë faza parë ku kemi mbjellur këto 15 hektarët e parë, pastaj jemi duke shikuar për rritjen e këtyre, varësisht se rritjes së konsumit të produkteve, cilat për momentin janë 100% natyrale. Linja për prodhimin e lëngjeve të frutave është teknologji moderne gjermane dhe slovene sipas standardeve evropiane. Kompania jonë Frutex në tregun e pijeve me bazë të frutave pra lëngjeve ka filluar në vitin 2010 me brendin Relax. Ne për momentin ndodhemi në raportin e prodhimit të linjes të plastikës Relax. Për momentin jemi duke mbush multivitamin. Në pjesën këtu bori kemi makinerinë e quajtur Pamix, pra tretësira e përgatitur e përqendruar me bazë të frutave, përgatitet në pjesën tjetër të raportit, ndërsa këtu vjen e gatshme, më pastaj bëhet edhe përzierja apo miksimi i tretësirës me ujë, pra në bazë të raportit cilin ne përcaktojmë. Pas kësaj, produkti i gatshëm bartet deri në flash, paster. Këtu kemi pasterizimin e produktit. Lloji pasterizimit është në temperaturë të lartë për kohë të qëndrimit të shkurtër. Më pastaj bëhet bartja në tankun këtu. Tanku është aseptik, pra është në presionin e një gazi caktuar si azoti apo dioksidi i karbonit, për ta ruajtur produktin edhe ta mbajtur të freskët. Pas kësaj produkti nga tankun fjalë bartet në mbushjen. Kjo është shporta plot ngjyra e lëngjeve të frutave Relax. Kompania Frutex operon me 4 linja të prodhimit, duke filluar nga linja e plastikës, linja e tetrapakut, linja e kanoqes dhe e qilqit, lëngjet 100% frutore. Pra, për momentin në linjën e plastikës këtu ku ndodhemi, kemi një produkt Relax multivitamin, cilin jemi duke mbushur. Por, për krah kësaj, kemi edhe të tjera, për shembull me shije portokolli, si dhe me çoj, multiret, do të këto janë lëngje me bazë të frutave, me bazë frutore diku afër 10 deri në 15%. Ndërsa nga prodhimet e tetrapakut, përqendrimi i frutave është më i madh, pra mbërrin diku afër 51%, janë më të dendura. Ndërsa njëjtë edhe kanoqe, njëjtë, ndërsa prodhimet e qelqit janë 100% frutore, si e keni parë edhe ju më herët, nga plantacionet e kompanisë sonë, ne marrim frutat e freskëta në një kohë caktuar të vjeljes dhe më pastaj ato i përpunojmë në linjën tonë. Pra, duke filluar nga frutat freskëta, nga mbjellja, kontrolli, vjelja e deri te përpunimi e madje deri te produkti i gatshëm është vetëm Relax. Padyshim çdo procesi i qëndron në kokë edhe vetë pronari i kompanisë Frutex, zoti Qershor Palushi. Pyetje që na lind natyrshëm është kur janë fillesat e Frutex? Atëherë Frutex ka filluar në vitin 1994 nga një investim prej 2.000 euro, me të cilat kemi blerë makinat artizanale, ato që ju shohni sot këtu. Sot kanë kaluar 26 vite dhe po, thjesht janë një moment për neve shumë emocional, sepse është një fillim shumë i vështirë, por vetëm vullneti i fuqishëm na ka bërë që ne mos ndalojmë asnjëherë. Për sa kohë keni operuar me këto makineri dhe më pas niset procesin e modernizimit? Kemi vazhduar për 2 vite dhe pastaj do thotë kemi ardhur duke avancuar teknologjinë, por jo kjo që është tani që keni pas rast të shihni sot, por është e para, pastaj vjen tjera, ndoshta është 8 apo 9 linjë, tani këto janë të montuara. Ndërkohë në shoqe ekspozuara shumë certifikata apo tituj të ndryshëm. Mund na flisni pak për kryesorët, sepse nëse flasim për gjitha kam përshtypjen duan orë të tëra. Po, atëherë shumica prej këtyre mirënjohjeve janë ato që kanë bëjnë pas fillimit prodhimit Golden Eagle dhe suksesit të Golden Eagle-it.
dhe kanë bëjnë, disa prej tyre janë certifikata që tregojnë dhe vërtetojnë cilësinë e produkteve, kurse një pjesë tjetër është mirënjohje që i dedikohen asaj çfarë kemi bërë ne si kompani, qoftë përmes fondacionit apo si kompani direkte, apo mirënjohje siç është kjo që ka të bëjë një prej mirënjohjet të cilat për mua ka vlerë më shumë dhe është e ndarë nga komuna ime, nga komuna Suarekës, me të cilën kam qenë si personalitet i vitit për komunën time dhe këto e u kështu me shumë dashuri, po ka dhe mirënjohje tjera, si që janë ato nga institucionet më të larta të Kosovës, që kanë të bëjnë për disa vit kompania jonë në shpallë si tatim pagus më i mirë i vitit dhe më i rregullt, pastaj si eksportuesi, top eksportuesi i vitit. Ndërko, mund shoh dhe certifikata që gëzon produkti, është halal? Po, është certifikata halal, sepse ne me qenë se eksportojmë disa prej vendeve aziatike, sidomos ku është e domosdoshme me pajisje me këtë certifikat, kurse me certifikatën tjetër që është ISO standarde, po ashtu ka vite që jemi të certifikuar dhe është një prej kushteve me të cilët ne mund pastaj produktet tona të i plasojmë në tregjet e vendeve ndërkombëtare. Për emisionin Pro Business, Zoti Palushi tregon më shumë për fillesat dhe ndryshimet që ka pësuar Kompania Frutex, padyshim gjithmonë në rritje. Në fakt, ndryshimet kanë filluar të vrehen apo të jenë më të mëdha nga viti 2006, atëherë kur kemi filluar një investim më serioz dhe një investim i cili ka bërë që ne sot njihemi jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri dhe me gjërë, dhe që në ka dalu nga prodhues tjerë lokal, sepse kemi filluar të prodhojmë pijen energjike Golden Eagle, të ambalazhuar në kanoqe dhe kjo ka qenë sidomos për tregun në rajon, në përfshirë në radhë pra Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni, për herë të parë që një prodhues lokal të ketë mundësi dhe të plasojë një produkt të tillë, i cili sigurisht që është prit shumë mirë, edhe pse realisht pritjet tona kanë qenë shumë më të vogla, sepse ne në fillim, kur kemi filluar të prodhojmë pijen energjike Golden Eagle, kemi menduar që do të jemi prezent në tregun e Kosovës. Por pa kaluar një muaj, ne njëherë kemi filluar kontaktet e para me bashkëpunëtorë dhe kemi filluar të plasojmë produktin natyrisht në sasi të vogël edhe në Shqipëri dhe shumë pastaj do të thotë kemi filluar edhe në Maqedoni dhe kështu nga vitin e vit kemi arritur që produktet tona të jenë prezent me gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, por edhe në të gjitha kontinentet, duke përfshirë pra në shumë vendet të Europës, në disa vendet të Afrikës, të Azisë dhe në së fundmi edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa janë kapacitetet tuaja eksportuese në vit afërsisht për te kufinëve të Kosovës? Sigurisht që kapacitetet janë shumë më të mëdha se sa shifrat që flasim, por e mira është që edhe përkundër situatës që ka këtuar nga COVID-19, ky vit ka vazhduar që në rritje dhe është shifra rekorde, flas për kompaninë tonë, po sigurisht që janë shumë të vogla në krahasim me potencialin se cilën e ka tregu ndërkombëtar, dhe kjo sigurisht është edhe merit në radhë parë edhe diasporës shqiptare, sepse për neve deri hyrëse kanë qenë diaspora shqiptare, cila fillimisht e ka pranuar produktin tonë, por me pas këto klientë, do thotë të konsumatorë nuk janë tani më vetëm shqiptar, por janë edhe të vendeve pakasme të cilat ne sot eksportojmë, kurse në vendet e Azisë, e Afrikës dhe të Amerikës sigurisht që shumica prej konsumatorëve janë ato lokal. Përveç rritjes si kompani, kemi ardhur duke shtuar edhe produktet. Në vitin 2010 kemi filluar me prodhim të langjeve të ambalazhuara në plastik me brendin Relax, kurse pastaj kemi ardhur duke shtuar shijet, kurse para disa muajve kemi filluar edhe me prodhim të langjeve 100% natyrale, dhe e veçantë e saj është që këto langje janë të prodhuara, shumica prej tyre, për ato produkte që i prodhon toka Kosovës, do thotë prodhuar nga fonte të Kosovës. Ju përmendët pak pjesën që Golden Eagle ka ecur përtej pritshmërive, pra është pritur mjaft mirë. Çfarë e bën kaq tërheqëse dhe kaq preferuar nga konsumatorët? Sigurisht, unë mendoj që
gjërat e vogla e bëjnë dallimin e madh. Prandaj janë disa elemente të cilët na dallojnë sigurisht nga konkurenca. Në radhë të parë është cilësia, siguria në produkt. Këto sigurisht na ka mundësuar në radhë të parë teknologjia, por edhe stafi i kualifikuar dhe investimi i vazhdueshëm në këtë staf, i cili na mundson që ne të kemi produkte sigurta në kontinuitet, por natyrisht që edhe furnizimi nga furnitorët më cilësor në botë dhe përzgjedhja e tyre ka mundësuar që ne të kemi produkte të sigurta, por të cilësisë lartë, të cilat janë sigurisht sepse sot në botë ka aq shumë treg që afrohet, në vazhdimsi vjen duke u rritur konkurenca, por edhe vjen duke u rritur më tepër rritet ndoshta aftësia për të prodhuar se sa kërkesa. Domethënë oferta është më e madhe se kërkesa dhe përkundër kësaj ne kemi arritur që vazhdimisht kemi rritje, ndoshta në numër nuk është shumë i madh, por për neve është mbi 40% e sasisë së përgjithshme që prodhohet shkon për tregun e jashtëm. Ndërkohë, për sa pjesëtarësh përbëhet stafi juaj? Në kompaninë tonë aktualisht janë të punësuar rreth 170, por numri gradualisht dhe vazhdimisht rritet dhe ne synojmë një rritje të shpejtë të këtyre numrave. Natyrisht është teknologjia ajo që pak a shumë na dikton edhe rritjen e kufizuar të numrit. Në anën tjetër, këto janë të punësuar vetëm direkt, kurse nëse flasim për të punësuar indirekt, këto që janë përmes përfaqësive, sepse ne kemi përfaqësi në të gjitha këto vendet, pra në rreth 30 vende, dhe në të gjitha këto vendet sigurisht që ka punëtorë të cilët punojnë për Golden Eagle-in dhe në këtë mënyrë i kontribojnë rritjes sigurisht dhe miqenjes së tyre, por edhe të kompanisë. Sa vështirë ka qenë për të arritur deri këtu me Frutex? Sigurisht që ka qenë shumë e vështirë, sepse për neve ka qenë rrugë e panjohur, përveç që ka qenë ne nuk vim në një fushë me të cilën me parë kemi pas një veprimtari dhe ndoshta ka qenë një prej përzgjedhjeve më të vështira që të merresh me prodhim. Do të merresh pastaj me prodhim të produkte ushqimore, ku duhet të jesh gjithmonë 24 orë vigjilent, sigurisht që s'ka qenë e lehtë, por kjo ka arrit fal vendosmërisë tonë dhe mosdërzimit, edhe pse ka ndodhur momente kur ndoshta e bë pishman pse janë futur te volontari, sidomos po flas për kohën sidomos para luftës, kur ka qenë jashtëzakonisht e vështirë edhe për shkak të rrethonave në të cilat kemi ndërtuar ne. Po flas përgjithsisht shtatë e Kosovës, por edhe nëse e marrim dhe e krahasojmë kompaninë tonë me konkurrentët lokal në atë kohë, ne kemi qenë një prej kompanive më së paku mundësi ndoshta për të operuar, kjo për shkak se kemi pas financiarisht kemi qenë shumë jashtëzakonisht dobët, kemi qenë në një objekt me qera, por edhe logjistika na ka mungu, vetëm mjet transporti me të cilin kemi bërë distribuimin të lokal natyrisht, ka qenë një traktor. Nëse mini traktor, gjithçka që kemi arrit bëjmë, kemi bërë mini traktor dhe kjo sigurisht ka qenë shumë e vështirë, derisa konkurenca ka qenë pak më në avantazh, për shkak se ka pas kushte më të mira, por ne ndoshta vendosmëria ka qenë në anën tonë, dhe kjo edhe guximi dhe mosdërzimi, dhe kjo ka bërë që ne sot të jemi këtu. Edhe pse ende nuk kanë famën e pjesë energjike Golden Eagle, edhe lëngjit e frutave Relax janë mjaft të kërkuara. Shumica prej tyre janë prodhuara nga frutat e Kosovës dhe shumë shpejt ne besojmë që të jemi një prej grumbulluesve më të mëdhenj në rajon, përkatësisht spaku për Kosovën dhe Shqipërinë, sepse dihet që Shqipëria ka potencial, sidomos për shkak të kushteve klimatike, dhe ne besojmë që shumë shpejt do të kemi edhe bashkëpunëtor nga Zoti Palushi flet edhe për projekte të reja në të ardhmen. Ka disa vite që kemi filluar të mendojmë për investime në agro biznes dhe kjo për ato kemi investuar në blerjen e rreth 150 hektar tokë, me të cilën natyrisht kemi kushte mjaftueshme, po është një mundësi që ne të kemi një pjesë të lëndës parë siguruar në vetanake dhe pjesa tjetër sigurisht që do të sigurohet përmes fermerëve lokal, dhe kjo sigurisht do të ketë edhe impakt indirekt që shumë prej të rive që sot kanë përsynim ikjen nga vendi, ndoshta të mund të zgjidhin një formë që të mund të investojnë dhe të paktën të kenë një adresë
ku mund të plasojmë këto produkte. Tani në projekt jashtëm, që kemi fillu këto ditë, por sigurisht që të jetë së paku projekt 2 vjeçar, është prodhimi i disa prej produkteve pashtu ushqimore, si që janë gjemet, marmeladat, ajvari, shtepijat dhe keqapi, dhe pashtu me qenë se kemi linjën për proponimin e frutave dhe perinëve. Kjo tani me domethënë një pjesë të këtyre investimeve është e përfunduar, por pjesa tjetër ajo që ka të bënë me vazhdimin e procesit teknologjik, po shpresojmë që brenda 2 vjetë do të arrijmë dhe me këtë sigurisht që do të rritet edhe numri të konsumarëve. Pra rritet shporta e prodhimeve që do të kemi nga Frutex. Ndërkohë si janë bashkëpunimet tuaja me Shqipërinë, janë të kënaqshme? Atëherë sigurisht që gjithmonë pritjet tona janë për më shumë, por ne kemi një bashkëpunëtor jashtëzakonisht të mirë dhe një partner shumë serioz, është kompania Linja dhe pronare Dedja, me të cilën jemi jashtëzakonisht të kënaqur për shkak të bashkëpunimit jashtëzakonisht korrekt, dhe atje jemi prezent që nga viti 2006, do thotë më njëherë pasi kemi filluar me prodhimin e Golden Eagle. Natyrisht që mundësitë për prezencë janë shumë të mëdha, sepse tregu në Shqipëri. Këtu dohet të ndalesh, çfarë do të bërë për një bashkëpunim më të madh? Për dallim prej qytetarëve të dy vendeve dhe biznesa, mendoj që politika nuk ka bërë mjaftueshëm dhe ka shumë për të bërë, sepse sot për fat keq për të dërguar një produkt në Shqipëri, përkatësisht Kosovë nga Shqipëria, janë procedurat e njëjta siç është për cilën do nga vendet e treta. Do mendoj që do të krijohen lehtësira dhe do të rritej një besueshmëri dhe jo për një produkt i cili bën analizat në Kosovë, të mos lejnë njëjtat analiza të Kosovës, përkatësisht Shqipërisë për Kosovë, dhe do të thotë çdo herë, çdo produkt i unit që pavarësisht që ne jemi në tregun shqiptar që 14 vite, çdo herë, çdo produkt do të bëhet analiza dhe kjo e rrit edhe koston, por edhe shkakton vonesa dhe mendoj që këto janë përveç kostos e ka edhe anën burokratike në një farë mënyrë se mos krijon kushte siç është në Bashkimin Evropian. Po flas vetëm kur është në pyetje raport Kosovë-Shqipëri, se besoj që askush nuk na pengon të heqen këto pengesa burokratike të cilat e mundsojnë që produkti ynë shumë më shpejt dhe shumë më lirshëm të jetë prezant në tregun shqiptar. Veç të bërit biznes, zoti Palushi paralelisht ka vendosur të bëj edhe bamirësi. Fondacioni Golden Eagle është themeluar pikërisht për këtë arsye që një pjesë të fitimeve të kompanisë t'i dedikohen njerëzve në nevojë. Ne kur kemi fillu biznesin në 94, kam menduar se të krijoj një mirëqenie për vete dhe familjen tim. Por pastaj rritjen objektivat dhe me rritjen e këtyre objektivave sigurisht që ne kemi dashur bëjmë diçka në të cilët mund të kontribuojmë në komunitet dhe përgjithësi në shoqërinë shqiptare, duke një familje duke shpërblyer konsumatorët, të cilët pacilë sigurisht nuk do të mund as të ekzistonin dhe as të rriteni, dhe këtë mënyrë kemi pasur rrugës që të themelojmë fondacionin Golden Eagle, dhe është themeluar në vitin 2015, me të cilin kemi kontribuar në të gjitha trevat shqiptare, pra Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Malzi, Dugin Përshevës, duke ndarë qoftë bursa për student, pastaj pako ushqimore, kemi ndërtuar disa shtëpi dhe dhëruar disa banesa, por edhe aktivitete tjera që humanitare, në radhë parë duke ndihmuar financiarisht personat të smur, apo aktivitete tjera kulturore dhe sportive. Pra brenda dhe jashtë? Po, përqendë se për neve është ky treg i pandashëm dhe është natyral për neve dhe shohimi si një tërësi, kurse fatura e përgjithshme e këtyre donacioneve e kalon vlerën e gjysmë milioni dhe ne në vazhdimsi, përderisa do të kemi një afarizëm pozitiv, sigurisht që do të vazhdojmë edhe me ndarjen e këtyre donacioneve për ato që do të kenë nevojë. Kompania Frutex është ndërtuar mes së gjelbërimit në Suarek, Prizren. Të nderuar televizionistë, këtu kemi ardhur në fund të këtij emisioni. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.